Horoskopi ditor e shtun 2 mars 2024. Dashi, do t'jeni sharmant dhe joshës gjatë gjithë kësaj dite. Partneri do t'ju dashuroj dhe një her tjetër plot pasion dhe emocione do t'jen të një pasnjëshme. Për beqarët, realiteti do t'jetë më ndryshe nga sa e kishit imaginuar. Mund të mërziteni disi. Në planin financiar, konfigurimi yjeve do t'jetë pozitiv dhe do t'i zgjithni të gjitha problemet një nga një. Demi, ata që janë në një lidhje do të kenë një ditë të mirë dhe të mbushur me emocione të forta. Shfrytëzojeni sa më shumë që të mundeni. Beqarët do e gjejnë më në fund shpirtin e tyre binjak dhe do të fillojnë një lidhje goxha të qëndrueshme. Në planin financiar situata nuk do të jetë e keqe. Megjithatë, mirë është të mos shpenzoni symbyllur. Kujdes për të ardhmen. Binjakët, dialogu do të mbizotroj gjatë gjithë kohës sot në jetën tuaj në çift dhe do t'i zgjithni dhe disa probleme të vogla që keni kaluar. Do të ndiheni më të qetë në mbrëmje. Beqarët do të kenë vetëm dashuriçka kalimtare dhe aventura emocionuese, asgjë më tepër se kaq. Çështjet e financave duhet t'i mbani gjatë gjithë kohës në vëmendje, nëse nuk doni të keni probleme në të ardhmen. Gaforia, duhet ta pranoni partnerin ashtu si është sot, me të mirat dhe të metat e tij. Askush nuk është perfekt, madje ju keni më shumë të këqija se sa ai. Beqarët duhet të mos e humbasin për asnjë çast optimizmin, sepse disa surpriza i presin në mbrëmje. Financat nuk do të jenë të këqija. Megjithatë, po shpenzuat shumë amaramëndse, situata do t'ju dalë jashtë kontrollit. Luani, do t'jeni shumë të paduruar sot juve që jeni në një lidhje dhe mund të bëni gabime të pafalshme. Do të pendoheni shumë shpejt, por ka për të qenë tepër vonë. Beqarët nuk do t'jenë gati të ndryshojnë statusin e tyre dhe do t'i refuzojnë të gjitha ftesat që do t'ju bëhen. Në planin financiar duhet të mendoheni mirë për para se të kryeni investim apo të jepni hua. Nëse gjendja nuk është e qëndrueshme, mos e bëni. Virgjëresha, do të bëni ndryshime rënjësore sot në jetën tuaj në çift dhe gjërat mund t'ju ecin ashtu siç ju i keni ëndëruar. Do të bini dakord për çdo gjë me partnerin tuaj. Beqarët kocka të kërkojnë dashurinë sepse nuk do e gjejnë dot atë. Duhet të presin edhe disa kohë për të ndryshuar statusi tyre. Financat duhet i menaxhoni me shumë kujdes dhe maturi, sepse në të kundërt situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Peshorja, yjet do t'ju sjellin probleme dhe vështirësi pa fund sot në jetën tuaj në çift. Mos u nxitoni të merrni vendime të nxituara sepse do të pendoheni dhe nuk do të ketë kthim prapa. Beqarët do të ndihen gati dhe për ndonjë çmenduri të vogël, vetëm që të mos qëndrojnë vetëm në shtëpi. Shpenzimet bëjni me kujdes, nëse nuk doni të keni vështirësi dhe probleme në të ardhmen. Akrepi, do jepni prioritet absolutisht sot jetës tuaj në çift dhe gjithçka ka për t'ju ecur ashtu si ju doni. Partneri nga ana e tij do të mendojë edhe për surpriza mahnitse. Beqarëve do t'u rëmbej zemrën dikush edhe çdo gjë ka për të ndryshuar një herë mirë. Në planin financiar nuk duhet të ndërmerrni rreziqe, edhe sikur situata të jetë e qëndrueshme. Shigjetari, ka rrezik që jeta juaj në çift të jetë trazuar sot për ju që jeni në një lidhje. Nuk do të merreni vesh mirë me partnerin dhe secili do të kërkojë të dalë veta. Beqarët më mirë t'ia lënë gjërat kohës dhe jo të kërkojnë diçka me ngulm. Është gjithmonë më mirë të merrni gjërat shtruar. Financat do të jenë të favorizuara dhe do të kryeni disa investime më tepër se zakonisht. Britçapi, shprehni sa të mundni dëshirat gjatë kësaj dite dhe pranoni të bëni ndonjë çmenduri të vogël me partnerin. Keni për të ndier mirë dhe emocionet do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët nuk duhet të hedhin hapa nëse nuk janë të sigurt për personat që do joshin. Gjendja e financave do të jetë gjatë gjithë kohës e mirë. Do të kryeni investime dhe do të hiqni para më njëan. Ujori,
Marrdhënia me partnerin do të jetë ngrohtë gjatë kësaj dite. Do të merrni vesh për çdo gjë me njëri tjetrin dhe do të dashuroheni pa dorashka. Beqarët do e gjejnë më shpejt se sa kishin menduar princin e tyre të kaltër dhe jeta do t'ju ndryshojë rrënjësisht. Financat do t'i keni gjatë gjithkohës në vëmendje. Do të jeni të kujdesshëm dhe situata do të jetë mirë në çdo moment. Peshqit. Do të keni një marrëdhënie të ngrohtë sot me partnerin tuaj dhe gjërat kanë për t'u ecur mirë. Do të toleroni dhe do të bashkëpunoni pafund. Beqarët nuk do të kenë fat në dashuri, kështu që do të jetë kohë të vinë vërdall për të gjetur dashurinë. Shfrytëzojeni atë kohë për të kaluar me miq tuaj. Buxheti do të jetë shumë herë më i qëndrueshëm se më parë, prandaj mund t'ia lejoni vetes edhe ndonjë investim.